Tojmë se jemi me një tobim tradicional për përkurtu një personalitet kaq të madh si kur që ishte Stefan Gjeqovi. Është shumë e rëndësishme që përmes takimeve të Gjeqovit t'i rikonfirmojmë vlerat tona kombëtare, por njëkohësisht të rithekësojmë identitetin tonë kombëtar. Është shumë mirë që këto takime tashmë tradicionale mbahen për herë të 52-të, për vjetori 52, edhe po mduket se çdo vit e më tepër po marrin peshë specifike, sepse numri i të pranishmeve këtu e rikonfirmon këtë. Me gjithë që vi këtu, po thoi se për çdo vjet, për të mbështetë në organizatorin, këtë vend këtu, që nga e lashta në i bjend të ardhëmën sotë. Sepse në këtë vend në përmjet Gjeqovi dhe figurave të ndryshme që promovohen në bëtë kuptimin tonë, ne me një sy mësojmë që të shohëm i të kaluën sëtë. Këto thënë që do të kujtoj 110 vjetorin e ngritjes së flamurit, e që është sigurisht krenari e jona që nga vlora dhe në zyme, ku do që është ngrit flamuri ku që zi, për ne i sot du të lërsojmë dëshiren tonë për të ardhmen në paqe dhe në dashuri me një një tjetërin. Do të jemi ata të cërë duat të lërsojmë të ardhmen tonë dhe të dëshmojmë se jemi punëtor të paqes në botë, jo vetëm të paqes mes nesh. Fshati Zyrë ka marrë një vëmendje në kuadër të programit të Ministrisë Kulturës, Ministrisë të Sportit, duke e ruajtur hapat e trashëgimisë kulturore i cili ka ky fshat. Fshati Zyrë do tjetë një vëmendje veçant nga Ministria Kulturës e Ministrisë të Sportit, ku do të mbështetët dhe do të jetë një trashëgimi kulturore si turizëm malor. Ne si Ministri do t'jemi gjithmonë afër fshatit Zyrë dhe do t'i mbështesim gjitha aktivitetet kulturore e cila mbështet organizon ky fshat.